Salavat ve selam Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem başta müşkil Allah'ın razılığı cel çok biter. Familiyeti çok fethi sincer destek eden bir kez daha çağır. Ebasyon diye gidine çünkü mi? Yani canlı da kalkar ki bir soru arız disa sıvıda medesiyle sıvıda bağlı çoğuz. Neyi o besintari besintari çakit eseri seri bote. Edhe këto sfida, për të cilat po flasni, është e pamundur që ti dikush atyre dhe mos të ballafaqohet me to. Sfida e radhës me të cilën ballafaqohet besimtari dhe besimtaria është sfida e përballjes me mëkatin. Nuk ka dyshim që të gjithë ne jemi gabimtarë. Gjithë kemi gabime dhe gabojme. Dhe për të në ka lepo dhe Allahu dhe për nabi a.s. Se është pa mundu që nasi njerës atë tjetë si gjim me kalu këtë jetë edhe mos me gabu. Nëse jemi njerës dhe gabojme, por Allahu a.s. me rahmetin edhe mshin me titë madhe në arnon për dimin edhe në i fojnë gabimin. Aja që është më rëndësikë esenciale, bazike të cilën duhet të kuptoj çdo besimtar është, me qenë se jemi të pamundur që të ikim kësaj sfide, atëherë ajo që duhet me e mësu është se si me u ballafaqu me sfidën e mëkatit. Njerëzit, kur përballen me armiqtë të tyre, në përbetjet e ndryshme, për të përballë me këtë sfidë dhe këtë betejë, bëjnë para përgatitje, para prapje më vonë. Vetëm e vetëm me dalë fitues. Andaj edhe mëkati është realisht armik njeriu. Dhe besimtari duhet që të mësohet se si të ballafaqohet me këtë armik apo me mëkatin e fjalë. Për të arsye, gjejmë njerëz që kur dëgjojnë se dikush ka bërë një vepër që i një punë të keqe, ai vjen se me ndiqe qartë. Edhe vetëm të thonë alhamdulillah që nëse nuk ka punë të keqe, ai e bën të kundërt me sa. Andron që ai të rish në një smars në atë krim, atë vetë të li, ose përmabohet dita ditës që edhe onë kom qenë me buke në gjuna që ka po finoni apo po finoni. Dikush që në Adena, dëgjojnë për trafikimin e drogës apo pirin e sajë, në vend se të ndike qarkin se kilani kilani e ka përdojnë drogë, ose pëse e nëzën me punën e sajë, ata përbalohen që një dit të pravojnë atë, duke mos i ditur apo duke haruar pasojat e sajë. Andaj sa që në do që dëgjojmë të dikush është bërë i basë në një periud të shkurt, shumë i zanjetë me lakoni që me bërë bua dhe të basë në një periud të shkurt, harrojmë se e basoni ka përgjësi, ke më përgjë bërë allohë, se si ti fitu këtë pare, me tjerës apo ndryshe. Në kujtua të mirë që e koncetë zumat e përgore dhe njërë në një gjatëve, rasin e karunit, që nuk manë menë këtu që ka kryo Allah që ka pas një manë pasani se sa ka rrëni edhe kërë qipi pashtunin e vetë në shesh me i nanë mu të regu para njerëzve disa nga njerëzit lakmu dhe thanë anë si ku ne kishim si ka rrëni por kërë Allah u ja urojnë topër me shafit me ndodit ka rrëni ata që lakmonin të ishin si ari i ramë pishmon edhe ndim këqardje sepse e patëm këtë dëshirë dhe këtë ndjenjë. Andaj, bota njëzore, pra është dhënë pas qështjes materiale, është dhënë pas pasimit të kepshit, ose besimtari do të zjedhë rrugën e luftimit të kepshit, papafaqimit me të mos dërzimit në gji, ose do të zjedhë pasimin e kepshit, djekjen e ti edhe pastaj
me u balafaqu me probleme si kjetë pota së të borë tjetër. Ata ja ki më bu, robë i sotë gjithë dhe vala, ja ki më bu, robë i epshim edhe ne epshim thonë. Na dim që jemi njerës, edhe jemi njerës që gabojë, mirë po, na nuk vonë me marë në ketë lirija dhe në thonë që na gabojë dhe sotë këmë dhe bojë një gjuna. Nuk është shumë të lashë të gjunojë që me bojë më në shumë i kumë dhe bojë që ka shumë ati që vonë gjunojë që edhe. Në të arsyje, Allahu i ka bëllë të arsyjime të kurva, se në arsyjime që i kanë, edhe për i ka me se në pa vonë nevoja. La tanzur ila sighari al-ma'siya walakin nzur ila 'idami al-ma'siya. Mos shiko vogëlsinë e gjunahit, gjunahit. Mos e shiko se ke gjunah që ai ka bërë ti kur ai ma. Por shikoje madhështinë atij që jetë i gjunah, atij që jetë i mëkatuar. Andaj Islami sjell alternativa të ndryshme që besimtari të dhenë fitimtar kur balafaqohet me sfidën e mëkatit. Besimtari të mbyllë dyrt alternativa e mëkateve, si kjo fjo është e përsosu, nga se e ka zbite e cilës përsosu në bërë pas e për gjerë. Për të syrë, Islami pra në ka mësu, në ka treku se si të mbyllë një dyrt e mëkatimit, edhe se si mos të bijë mbre që i shqitonë në tjepësit dhe në kvartë, nga se po kjero këtë grosë, vështirë e ki me dalë faqëbarë. Dhe së kjo fjerë bukur, në ka të regu të gjitha alternativa, si mbrojje edhe si dalje nga robërimi i tjepësit, apo dhe të faqëshimit në kvartë. Allah mas të gjithë ka një alternativa, se si besitari me i mbyllë dyrët e gjinare, për shembull, Allahu në ka urdhru me ullë shikimin për harami. Dhe normalisht, harami për harami të banë. Andaj Allahu ka thënë, la të rëndër në ajnëjke, ila me bëtër në ajnë, mos i tapë sytë, mos i zgurgullo sytë, ka ata të cilët i kemi begatu me të mirë. Për të ndonë i kjo ponë pjesë, nëse të kushe ka bini të janë shumë shrejtë. Edhe se harët ka përcijet, ka lojët, i hopë si si hutë. Edhe me këshurë vazhë një mishë tjerë në e mesinë. A është begati që atë tjerë në zoti? A ka fëllu halal, haram puna atinon? Ski bakë të në morë në ato, ti e ki gjënohë të forë. Andaj, hajë cilë, e ka lojën ditë, natën, ku i lëmëtu të mërë të tjerëve, a i ka me që njëri ma i hundu, në këtë botë edhe po tjerë. A njëse, shqiptonje ma shkonë se jetë duke bu mirë, jetë duke boj grendin, jetë duke kontrolu të rejnë, në këtë rasi, jetë duke bu grumë në vetë, se anë në grumë kimono ti, e joj që ti pja u në të mirë. Për të rësye, Allah ka të ka përdru me ullë shikimin, jo e shpikrove zveshura, po pikrej qërëve që s'kanë mund me tyje, ka pëse i finoni, hindi finoni, a i kek tur, turë të, që e kusë? I kujtë është një personalitet, e kujtë është një medje e prishë që mirë me nësi mund të ullëta. Andaj, mos e këshurë shpinë e filonë e zabashma, mos e këshurë kjerën e ati zabashma, mos e këshurë pasurjeti i këshurë mund të dua, këshurë edhe me më matën që të përket tyve, për të se të kime më valjo, mora Allah më sotë gjerë. Pse ndonë nësë të rase të mërkabë të kërkohë në se ndodhin gjërat të cilat nuk kemi që për nëndodhë, hek një parë është mos ullja e shikimin të haramit. Për të asyë ka dhe një djetarit, nuk e i nga komba, shikimin haram është i helë, shikjet e helmuar të cilën shikjet shikjetari e helë dhe zemën e vësitari. Andaj pëse njëzit përlahën kafe, pëse njëzit shpërthejen, pëse njëzit bytën, pashka shikimin. Ka një herë ndodhë që jetë nuk shumë një qëka ma parë pas njerë me e shumë i filanën. Edhe të shumë dhe i sotë njërë, thotë që e ki hapë zynë dhe burë, familje të tërë. Po ki të zinë për qyrë, po shikim spontan. Mirë po, vjenë të ndekë, rahja, në qanë kusja, thelja, në bytja. Për shka? Për shka një shikimi që si ki më të
tady kuchny bůž díš na telefon, moc mě obsud, čeká pokšuju, či nebude dlouho. No a dejte problémy, ten vzkazoval, když, a již jí mi hodně kačin, spontán, jo, ne, pak baví, ale nečo nikáš. Proto si to bylo tam takhle, kde je dýr. Bala učí mi to ten, moc mám kroz, lékem o ten dajný. Moc jim zgubilo svůj, nebegatý, či jaký mi hodně, dibuj. A dají šlupy už tam, kufé, na dvon, špírka tón, zekla tóna, šikíme tóna. Čekáš ty milion, já mám zjel. Čekáš ty milion, já mám zjel. Prosucion, to boj na tvůj. Na kvá kvůj to špíra. E vždy, me na tvůj, šikíme. Čekáš ty nále, pro vůra, kšuji, no problém. Až ten vizor, až ten fon, až ten sociál, čeká to člov, i den pro vůra, a je kšuji. Čeká milion, zemu matíme, milion, dáš umíjáme, rádi zkuhat hrama a bađu na čelo to děšu. Kuše boli sebe, me vrde grocu, kak boli sebe, ši ti mi ti, su ti ti, a oba zložen, ti ga bom ta su ga maneti. Inne sema, vel basore, vel fukaj, ko tu mi ulajke kre na me su ne. Med vrde, nje i uka me doma vrde ima na hod, me ka su čo kuću, me ka veš kod džon, me ka zemro da ti meni ven, do ti čo tur. Ki me doma vrde ima na hod, ki kum bom tu mira, čuš ti kiš li zupa. Andaj, Allahu na porosin me unë shikimin që mos më harë punë me harë dhejte konflikti, me harë dhejte qërtelja, vrasja, qërtelja, shto problem, tjetë që esjel mos më gjerë shikimin. Andaj, porosin kërë, ama porosin kërë si njeri. Qëllë e babatën tonë, kërë e babatën tonë, mos e qërë pas marjtës. Në kofë, në si njeri, mos e në si hajnë, mos e në si agent, kërë e babatën tonë, qëka të vëtime që në gjohë të mamë që një mundur? A në kjo është në një të ullë i prishë, edhe vëllohaj ka si e vëllë në bela, edhe fatke si vëllohaj. Masa dofë të vëllohaj, me njëtë si njëtë kafe, ju garantoj që pas të djetë kime majtë kafe, kur problem të me posë? Ama kur? Kur si cili këshyrë për të vera? Kur si cili në të rosë të muzdur me jasë? Se për me të rëgjëm për të vëllohaj, ato së njëse së në falin, andaj qërë këtë dua, me dhe këtë dua, këtë bëllë bashkë është më kratën, mëso po qëshë më bëllë bashkë. Për mësë va punë në problemi, duhet me ujë shikimin, nga se do shta jetë në shiku filonë në kjerën, do shta përpërqenë gjurë në kjerën, mirë do pa mundësjeni mërë në kjerën për bujë, në ko qitën, pasaj ti nuk i kufi në shiku se valon e lakumë në kjerën, nuk e pata që dhimi, s'ka parku, në mos qabuat në mëse pata shtimin, a parë pata shtë njështu. Andaj Allah të ka thonë, ullë në shikime të tua, je vëllë dhubi në mësarin, dhe t'i ullë në besimtarët dhe të besimtarët shikime të tyre, në mënin që mos të kënë pasta e probleme. E dy të është, Allah vëzë u gjemë, në ka shiku që mos të jemi afrë në alkoholit edhe beqozit, nga se alkoholit dhe beqozit jonë të mjetet, jonë hejmime, në cilat shejtani i qëtë familje, shejtani i qëtë shoshri, edhe pasaj, kjo qështje, fillon me kryu urejtje, me bjo urejtje për qarje në njëzit e njëzve, dhe i jetë mundësi, se cilit pasaj me u hakmar, apo me u përmallumar atëmejnë. Për shumë njëtë njëzë, njëtë persona që ju i bëgjotë, e kërë ju i njëtën letër, njëtën lorë, më një kërë vitu për qarë, edhe kur fillon ju i letë mundi, qëka fillon me kryu urejtja, në mesin e të që ka luj, edhe për javar i kati edhe me i fusha, edhe se haram në shumë të dhe ajo dhe ajo. A dhe ja bëhë i ka luj, masë të preventive, në rrë që këtë balafaqua është me gjunahin të fjarën, atëherë me dalë, me dhikë me dalë prej gjunahin. Për të syje, Allah u të zhjetë ty dhe mu, robë si që, që i binë si që zotit, që falë minë amazit, e a gjunahin në amazonit, dhe ne e dukohemi me edukatën gjunore, me edukatën e Allah Shfarë realisht është sfida e mërbatës e mërbatën. Nuk është letë me u vetëku me një sofë. Nuk është letë me u vetëku vetë një internetë. Nuk është letë me u vetëku vetë me përgjitë një musliman vetë. Edhe nësë me kërë në gjithë një shkelë në të rastë në kajtë. Para njerëzve kejtë me loqë e një. Para njerëzve me në nditu fuëllë, fuë kë kipë në me loqë e modërë në. Thutin e kusë kemi jau. Parë me u vetëku në shpejtë. Parë po dhe të në gjithë në
mundëson, me dalë faqe parë, me kemi në, një mani, kompanija jote, në Allahun, Azze, o gjerë. Dukush të dhe pse, egziston kjo svit një të tonë, rase këtë jetë është svita, egziston kjo svit me të vetë në qëllim, me në tregu, apo me në pa Allah, ose kush e pa njerë, në kur robi jepqit, edhe kush e pa njerë, në kur robi Allah, Azze, o gjerë. Për asë i Allah ka thënë, në surën kërë në rejtë shtot, inë gjemajnë në me në audi, zinete në i në bëlluar me i unë maksim në amele. Na të kemi kryu, këtë to, gjera të bukura, zbukurim për tokën, por edhe me i sëpravu njerëzit, se kush është më për mirë, se kush është më për mirë, se kush është më më për mirë. Më me da bafë, në ka sëpravu me në fatim, me shqipu se na, apo dashkohu në këtë mëkat, apo në kërë malë dhe me kryme gotën dhe kështë malë. Pra më nësë asë në njerë, kanë qenë gjuna shakë, ku ka pojë gjuna thotë e sabak shakë, ku ka pasë pare, ta që ka rëmë në gjithë për doke, në kështetë e ka o tjerë me shkupu qëtë tjetër, në hotel tjetër, në pasë pare du, më hartë i ka pojë, që ta që ka rëmë, ka rëmë në gjithë për doke, që ka pojë njerë, nëse së vendurët, shëjtani e përmallon për më kati tjo që me pojë. Edhe aj e instalon të trunin e vetë, në zemë në vetë, vetëm si t'i bojë të pare, ku me shku për e gjë. E që kjo lidhë është shumë rëzikshme, se pasaj gjunaj i ngrej për kërpeshë. Së ku shëtojnë, të na, që i tani e kështu për kërpeshë dhe të ngrej ka poton, që të poshtë edhe puna me, me epshin edhe gjunaj. Andaj njëse ka më vëru gjunaj, ka deshë, ka me ngrej pasaj, ka duhej Allah një rujë. Për të syje, aj që se kontrolon vetën, ka me pas pra dështime si këtë duhet pashtu dhe duhet në tjetër. Allah pas të ka thënë në surë në asja, a i të të shka, të rëtë tjetër të mamë, fa emna me më dhoha, o e të rëtë ka jetë të një atërin e gjamime i në mërë. A i që ka të kërru, e ka të jetë jepshin, jepshin, u po robi jepshin, e ka zjetë këtë duhet, edhe e ka do shkë duhet, pa dëshim që shpi e ti, banese ti, qadre ti, shtrejimi ti ka me qenë gjenemi Allah janu. Rruka e që është rrugë e shëtanit, është rrugë e cila shpije në gjëhnem, është rrugë e cila e shtu një rinu, me pas pra për fundim të keqë. Qka, pse ka cërtu zonë që kësë fi? Allah për shdo që që ka cërtu këtë botë, shdo që e ka ursin e vetë. Andaj, dobit në jetën tonë, jo të shumëta të adatashime në kësë fi, mirë po, këto dobit i lojnë për ligjëratën e pashme. Për dhe syje, njeri u qili zene kontrolu vetën, njeri u qili është dashkohën gjuna, njeri u qili ka kalu jetën haram, a njeri ka dy rëziki kërësure, rëziku i parë është, a e nëse penduhet, është rëzik që më nuk është vetja ati. Për dhe syje, kur të modhe modhe për atë gjuna që ka kërës, kur të modhe modhe për alkoholi, kur të modhe modhe për drogën, kur të modhe modhe për prostitucionin që ka kërës, njeri, a e pas taj i rëmë qohë dhujës, i rëmë qohë babës, i rëmë qohë nonës, i rëmë qohë emilatit, bigarit e rakutet e nëse, a e brendësia që u përku mërënda e dhjetëni, fillon me i qinë qështë pasurit e esojë. Andaj, nga përbaldimi që s'po bimë të rëmë, nga përbaldimi që s'po bimë të rëmë, nga përbaldimi që s'po bimë të rëmë, a e veshë të rëmë me shkry vjetër, me hëmë rëmërësia pasaj, bërdit dhujës, bërdit atine, bërdit atine, Nuk ti që kemi një njëra i mokë ti një fajnë. A ki, nuk e ti që të kalumën e ti të keqën prishtë që ka posë, nuk është të ajura atëse halon një një komend të kalumën e edhe halos që kam një mendë. Dhe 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 matë në moja që e ullon shkarton probleme shpirtërore edhe psikike. Shumisa atjeshtë për fatë atjeshtë për bafon, të cilët nuk me ndonën si që ishtë të kalumës, i gjejmë ata mencën të dishnimur atu. Ka po qërë të fjerë, shtë të kur më qirë, një ato është mire njerëzve, e gjejmë që nëse më buhë plak i hajri. Njëri i hajri, veç sharmon, veç mire me punë të kota, edhe shetë si që gjithë. Qka të njerët, më zazje për mojë se kaluj, në marë se kaluj? Këtë rëshmi këtë njësë në me të pajmo, ta është do ka bitë që e punë në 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 Ata kjo është e pjesa parë e gjirotës, se si të balafacomi me sfidën e mëngatit. Asë të qa, asë të kush
bësh një ditë pa gabuar. Gjithë ne gabojmë. Mirë po, më mirë për një është ai që i mendon edhe ai që i mbyll dyert e dyrisë më parë. O Zoti jon, ne kemi shumë gjëra. Ne kemi shumë mjeta. Të gjithë ne kemi gabime, ti kush më shumë, ti kush më pak. O Zot, na i fal gjërat tona, na i mbulo vetë tona, edhe mos na kurit atë ditë të dalim për atë, ja Rabbel Alamin. Alhamdulillah Rabbel Alamin.